Ashtu si që kishte paralemruar, Presidenti Republikës Bujar Nishani ka zhvulluar konsultime me figurat kryesore të politikës, Rama, Meta e Basha, për çështjen e guvernatorit të ri të Bankës së Shqipërisë. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka qenë i pari që mëngjesin e sejntes ka hyrë në selinë e presidencës për të diskutuar procesin e zgjedhjes së kreut të Bankës së Shqipërisë. Në përfundim të takimit që zgjati 30 minuta, Meta, duke u treguar i kujdesshëm të respektojë edhe rregullat e qarkullimit rrugor, ka ndaluar para mediave për të bërë të qartë se majoranca nuk ka një emër për postin e guvernatorit, por ka vullnet për të gjetur konsensus. Është i proces vullnet mirë për të shkuar drejt konsensit. Ne do të respektojmë të drejtën kushtetuese të presidentit dhe shpresojmë dhe do të ofrojmë gjithë bashkëpunimin tonë që ky emër të jetë një garant i drejtimit profesional të Bankës Shqipërisë. Në mesditë, në selinë e presidencës ka hyrë kryeministri Edi Rama për të diskutuar me kreun e shtetit problemin e guvernatorit të ri, duke shënuar kështu takimin e katërt mes Ramës e Nishanit për këtë çështje. Ndërkohë që në orën 14, Nishani do të takojë kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha.